pritet riaplikimi për shembull UNESCO. Përfaqësuesit politik opozitar janë shprehur skeptik në numrin e njohjeve të paralajmëruara nga ministri i jashtëm Enver Hoxhaj në një intervistë në Tribuna Channel. Hoxhaj paralajmëroi 130 njohje brenda 2 vjetëve për të cilat thotë se do t'i ndihmojnë Kosovës në rrugën drejt antarësimit në organizata ndërkombëtare. Në një periudhë prej 2 vitesh ne të arrim një numër prej 125-130 njohje, që do t'ishte 2/3 e shtetëve anëtare. Valdete Bajrami nga Nisma për Kosovën thot se ministri Hoxhaj edhe vitin e kaluar kishte thënë se numri njohjeve do të rritet, por si pasoj, kjo gjë nuk ndodhi. Përveç kësaj, ajo përkërkon edhe dorëheqjen e ministrit Hoxhaj nga ky dikaster pas dështimeve në UNESCO dhe në organizata të ndryshme. Ne, si Nisma, konsiderojmë që kjo ministri ka dështu të talesh duke i pa dështimet e antarësimit të vendit tonë në organizatat e jashtme, prandaj ne konsiderojmë që zoti Hoxhaj së bashku me gjithë kabinetin qeveritar është mirë të shkojnë. Për njohje të reja nga shtetet të ndryshme pak po e beson edhe Ahmeti Sufi nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Madje ai thot se ministrin që udhëhiqet nga Enver Hoxhaj e ka mbuluar nepotizmi. Për njohjet mund themi që ka qenë një mungesë e madhe e angazhimit në diplomacinë e jashtme, sepse skemi njohje janë reduktuar ato, madje Kosovën, duke qenë se edhe përbranda s'po zhvillohet ashtu si duhet, por edhe imazhi i jashtë ka rënë dukshëm, por po ashtu edhe angazhimi në politikën e jashtme është dobësuar shumë. Konsiderojmë se e ka dobësuar edhe Kosovën si shtetë. Prandaj duhet ndryshohet politika e diplomacisë, duhet vendosen njerëz të cilët e njohin fushën e komunikimit me bashkinë ndërkombëtare, me shtetet ku shkojnë ambasada përfaqësuesit tonë, me që kemi një mbushje të këtyre ambasadave me njerëz familjar, me njerëz diletant të cilët nuk e njohin diplomacinë. Në anën tjetër, Lëvizja Vetëvendosje i ka thënë televizionit se vetëm në fillim të pavarësisë, Kosova ka pasur njohje, madje po thonë se dështimi në UNESCO flet më së miri për diplomacinë kosovare dhe si pas tyre, qeveria nuk arriti që t'i ketë për krah as shtetet që na kanë njohur. Për të gjitha qeverisin e Kosovë karakterizon korupcioni dhe autoritarizmi, nuk ka se si të jetë me mirë në politikën e jashtme. Premtimet që jepen Enver Hoxha për njohje janë sikur se ato që partia ti dhe partia tjetër e koalicionit japin për qindra mira vende pune dhe zhvillim ekonomik. Pra sikur se që shteti po degradon në politikat e brendshme, i njeti dështim po përqillet edhe në politikën e jashtme. Diplomacia jashtme me ministra të ndryshëm që nga shpalja a pavarësis, ka arritur që Kosovës t'i sjell 103 vjet njohje.